Horoskopi ditor, data 17 korrik 2024, ju njohim me parashikimin astrologjik të yjeve për 12 shenjat zodiakale. Shenja e parë, dashi. Kushtojini vëmendje gjërave të vogla dhe mos punoni me idenë se do t'i riktheheni më vonë atyre. Vendosni sa më shumë korespondent të mos debatoni me profesionistët dhe duhet të dëgjoni me kujdes. Ndryshimi i orientimit të detajeve do t'i japi mundësinë të mbroni gjërat më shpejt. Demi. Entuziazmi i lartë ka të bëjë me atë që shpenzoni më shumë para se të keni mundësi. Para se të tregojeni aventurier me kartat e kreditit, bëjini vetes pyetjen nëse do mundi përballoni të gjitha ato nevoja që ju lindin për vitrinat e dyqaneve. Binjakët. Keni shumë punë në shtëpi, prandaj do të jetë mirë që disa detyra tua delegoni anëtarëve të tjerë të familjes dhe nëse jetoni vetëm, thjeshtojeni jetën tuaj duke shpëtuar nga rrëmujat e tepruara. Gafordhja, të premtosh më shumë se ç'mund të japësh është një gabim akoma shumë i madh që vijon të jetë jetën tuaj, lajmi zgjënjyes se nuk do të jeni as pak popullore, por të paktën do të shmangni dhimbje koke për më vonë. Ndoshta do të undoheni për të shmangur punën, por nuk duhet ta bëni. Luani, duke investuar para tek një problem që duhet ta zgjidhni atë, në fakt do të jetë një çështje që për kundrazi duhet i bëni gjërat e më keq. Nëse po përballeni me një mik të papërgjegjshëm, me shkuat i thoni mirupafshim. Virgjëresha, nëse optimizmi juaj është për ta të admiruar, atëherë mund të përballeni me situata të vështira që kanë të bëjnë me menaxhimin e tyre. Peshorja. Për ju të dashura peshore thuhet se do të keni një mendje shumë të mprehtë ditën e sotme, çka do të bëjë që të dukeni shumë ndryshe në punë, por për fat të keq i personi dashur nuk do të jetë aq shumë as sa ju, duke insistuar që së bashku të ndeshkoni diku për gabimet të së shkuarës. Akrepi. Një debat ose betejë intensive do të jetë për kontroll dhe ka për të kërkuar shumë impenjim dhe energjinë tuaj. Mos u intimidoni nga kërcënimet dhe do të qëndroni në terrenin tuaj. Shigjetari. Mund të keni prishmëri shumë të mëdha në karrierë, por miku juaj i ngushtë nuk ju mbështet. Nëse nuk keni në marrëdhënie dashurie, kjo mund të jetë se po derdhni energji në punë. Bricjapi, dikush që është gjën e duhur, po vepron në kohën e duhur dhe momentin e duhur me figurën tuaj, kështu që jeni ndër të paktët që keni miqësi shumë të vërtetë. Veproni në mënyrë të zgjuar dhe strategji në punë. Dhe kështu vjojmë me ujorin, të qëndrit të organizuar është gjysmë e së vërtetës dhe betejës që në fakt ju do të keni për një punë shumë të mirë për të bërë më përpara. Ndërkaq që edhe pse jeni përballë me një konkurrencë të ashpër, ju mund të dilni mbi rivalët nëse jeni të kujdesshëm. E 12-a zodiakale peshqit, intimiteti do të jetë sekreti i një marrëdhënie të lumtur dhe kushtojini mbrëmje partnerit tuaj, fikni celularin për të shmangur momentet që do t'ju harxhojnë kohë. Qëndroni në krahati dhe shijoni momentet pa arrueshme.